Njerëzit që jetuan brenda kohës si kur të gjithë të tjerët, një dit i lanë trupat e tyre në kohën e tashme, dhe me shpirtrat e tyre utuan drejt të ardhmes, që e kaluara të mbetet në libra, sepse ata para se të lexonin librat, lexuan veten. Sot, duke shfletuar albumin e fotografive, që kanë fuqin të na flasin me gjuën e heshtjes, ne që nuk e kemi këtë fuqi, u flasim atyre me gjuën e fjaleve, edhe pse fjalet tona nuk mund të thonë më shumë se heshtje atyre. Çdo ditë e re në bën më të vjetër, por vitet nuk në ndajnë për jush. Pra njush, ne imi të veqel. Por, ju në benit të mdhenj. Blera fjallëve matët me kuptimin e tyre. E ju, ju a këthyjet kuptimin fjallëve tona, me të cilat ne u flasim femijeve tanë sotë. Që e djeshmja të mos i ngjaj të nesërmës. Na falni. Na falni që ne nuk ishim pranjush ato ditë, kur ju për neve janë ndërruat në gjyrën borës.